Muaj dhjetor është i lidhur ngushtë edhe me përgatitjet për festat e fundvitit. Një vit më parë, shumica qytetarëve dursak, si pasojë tërmetit të 26 nëntorit 2019, i kaluam ditët e fundvitit larg shtëpive të tyre. Këtë vit, përveç mungesës së një strehe mbi krye, janë shtuar problemet. Duket se COVID-19 me masat parandaluese i ka varfëruar më shumë shqiptarët, ku pjesa më e prekur është mosha e tretë. Të pyetur për Adrianet se ku do ta kalojnë ndryrimin e viteve, ata përgjigjen në të njëjtën mënyrë, në shtëpi. Duke lidhur këtë jo vetëm me situatën e krijuar, por mbi të gjitha me pamundësinë ekonomike. Tu në shtëpi? Po pse? Po haje kemi takatin. Nuk kemi lek më shumë. Në shtëpi ku do vemi? Po të ardhurat janë të mjaftueshme për të festuar. Jo, në asnjë mënyrë. Jo. Zero. Kur them zero, zero. Me pensionin? Nuk i dilem. Jo, absolutisht. Në shtëpi? Po pse? Pensioner. Impossibile. E pa mundur të shkosh ku. Në shtëpi me motër do të. Me fëmijë. Me atë do të kalojmë. Shtëpi? Po pse? Ku do të? Një zgjedhje tjetër? Ja, nuk ka zgjedhje. Lejen është epidemie, po. Tu të ardhurat janë të mjaftueshme. 150 lek pensioni. Nuk janë fare. Lëm ca ilaçe pa marrur, marrim ca të paktat. Nuk del. Të blesh ilaçe apo të festosh? Sigurisht se cili prej nesh do të zgjidhë shëndetin të parit, i cili po i kushton shumë çdo personi së fundmi në vendin tonë. Të gjithë dinë se çfarë gjendje jemi ne. Plus kjo që na garantosh ti me ilaçe me ashtu, ma keq e kemi çik. Po do Zoti na lej gjallë.